sikurse edhe kemi thënë, Federata Panshqiptare e Amerikës Vatra ditën e shtunë 3 shtator zhvilloi një ceremoni solemne në përkujtim të 25 vjetorit të kalimit në Amshim të nënës Terezën. Torës së kombit ton, ceremonia përkujtimit dhe ndërimit u organizua në qilin qëndrore të Vatrës me pjesëmarrjen ekskluzive të profesoresh doktoresh Ines Murzako me temë në që mbajti nëna Terezë revolucioni i Prishtësisë, profesor Elmi Berisha me temën energjia e vinore shën Terezën, ndikimit tek shqiptarët, Franç Krejli me temën Amerika për nën Terezën, doktor Paulin Marku me temën Nën Tereza, malli dhe dhimbja për Adheon. Moderoi takimin editori i Diell.